4 ton kokaine sekuestruar në 5 vite, 5.5 milion euro dhe 20 urdhër arreste, me styre shumica shqiptar, është bilanci operacionit të drejtuar nga antimafia italiane. Në pranga ran Eldi Dizdari, 31 vjeç, njohur edhe si Denis Matoshi, arrestuar në Dubai, Emiratet e Bashkuara Arabe, për llogaritë të Italisë, ku pritet të ekstradohet. Dizdari nuk rezultonte në kërkim nga policia shqiptare për përfshirje në vepra penale apo trafik droge, ndërsa emri i tij u lakua tek përplasja me armë në zonën e Ish-Bllokut, ku mbeti një viktimë dhe aso kohe u tha se Dizdari u përfshi në një përplasje me Ervin Matën për një borxh financiar. Dizdari rezulton edhe i afër Mjar Bërçekajt, ndaj të cilit gjykata e posaçme dha 14 vite burg për trafikun e 613 kg kokainë nga Ekuadori në Durrës. Këto janë disa nga pamjet në momentet e shoqërimeve të shqiptarve të kapur në Vlorë, Tiranë e Lezhë, ndërsa ata pritet të nënshtrohen procesit e ekstradimit. Hetimi 5 vjeçar ka zbuluar se të gjitha komunikimet e bosve të kartelit në për Europë koordinoheshin në Ekuador nga Dritan Recepi, një 40 vjeçar nga Vlora, i njohur për precedentet e tij penal nga grabitjet deri tek trafiku i drogës. Emri i Dritan Recepit për prokurorin dhe policin shqiptare u përfshi edhe në rëmbimin e më pas ekzekutimin dhe zhdukjen e trupit të Jang Prengës në janar të këtij viti në Kamës, ngjarje e cila lidhej me zhdukjen e një sasie kokaine në portet angleze, por vetë Recepi në një intervistë publike për mediat e mohoi këtë version duke e pretenduar se ndodhej në burg dhe nuk ishte asnjë mundësi të urdhëronte vrasja apo të kryente trafik kokaine nga Ekuadori. Ndalur tek të dhënat e antimafjes, karteli shqiptar njihej me emrin Kompania Belo, jo vetëm për paraqitjen e jashtme të disa prej antarëve, jetën e tyre luksoze dhe lidhjet me vajzat e showbizit, por edhe për logon që vendosen mbi paketimet e destinuara për këtë grup. Mbi çdo pako të mbështjellë me natriban, brenda kokaina ishte me mbishkrimin Belo, duke nënkuptuar pastërtinë e lartë të saj dhe vlerën e madhe në treg. Ky grup sipas hetuesve përdorte komunikimet e koduara nëpërmjet chateve Sky ECC dhe EncroChat dhe rregulli i trafikut ishte 50% e ngarkesës e shqiptarëve dhe 50% e bosve të Amerikës Latine, derisa ajo mbërrinte në portet europiane. Në tetor 2016, këtij grupi në portin Guajkal i është sekuestruar një sasi prej 600 kg kokainë e gatshme për t'u nisur drejt Europës. Po ashtu, këti grupi janë sekuestruar në 2016-ën 220.000 sterlina dhe 1.4 milion euro cash, ndërsa antimafia italiane ka arritur të siguroj prova se për këdo antar që do të bashkëpunonte me drejtsin në rast të një arrestimi dhe nuk respektonte kodin e omertës, njohur si heshtja, ai do të ekzekutohej. Të tjerë të kapur janë Lek Colaj 40 vjeç, arrestuar në Rumani, Gjergj Lesaj 38 vjeç, arrestuar në Holand, Sokola Liko, Mehmetaj, arrestuar në Spanjë, Robert Vraga, 44 vjeç, arrestuar në Hungari, ndërsa Altin Velsulës, 36 vjeç, arresti është komunikuar në Burg në Norvegji. Sipas policisë shqiptare, e cila ka bashkëpunuar me Europol dhe Eurojust, operacioni ka nisur hetimet në vitin 2015 dhe pas disa goditjeve, është arritur deri në kapjen e personazheve të konsideruar si bosët e kartelit shqiptar, etiketuar Kompania Belo. Në qytetin e Vlorës për llogari të Italisë janë kapur Elvisia Upaj dhe Jorin Lambro, në Tiranë Gentian Manaj dhe në Lezhë Vladimir Lesaj.